si pas sinjalit tani, besoj që jam live, atëherë të hapim dhe Instagramin, sepse ndërkohë u hap Instagramin, nuk u hap Facebooku, në një hacker rus. Gjithsesi, dashur bashkëqytetarë dhe bashkëqytetarë, ndjes po nuk ri dot pa e thënë mua sot më vjen turp. Më vjen turp që Shqipëria është i vetmi vend i NATO-s dhe i Europës ku protestohet për pasojat e para të luftës në Ukrainë. Që kërcimi i lartë i çmimit naftës është pasojë e luftës, këtë e mohojnë vetëm ata që bëjnë sikur nuk kuptojnë. Dhe pastaj, ata tjerët që dëgjojnë nga ata që bëjnë sikur nuk kuptojnë dhe e përsërisin. Që kjo qeveri nuk ka pritur luftën apo protestat, që ta tregojnë ndjeshmërinë e saj thellësisht sociale, këtë tregojnë shumë gjëra. Për ata që duan të shohin dhe të dëgjojnë, por sfundmi e tregon më troq se sa çdo gjë tjetër në këto 8 vite e kusur, fatura juaj e energjisë. Fatura e energjisë së çdo familje shqiptare dhe të çdo biznesi të vogël në Shqipëri. Prej muaj tani më, asnjë familje shqiptare dhe asnjë biznes i vogël nuk e paguan vetë faturën e energjisë. Po të gjithë e paguajnë bashkë me qeverinë. Aktualisht, me çmimin e rritur sfundmi për tej kulmit të çdo imagjinate, nga 52 euro për megawatt orë vjet në 550 euro për megawatt orë, qeveria i bie të paguajë thuaj se 80% të faturës energjisë suaj në çdo familje shqiptare dhe në çdo biznes vogël. Tani, këtë nuk e ka bërë asnjë qeveri tjetër, të paktën jo në këtë kontinent ku jetojmë ne. Qeverit e tjera, nga Kosova, Maqedoninë e Veriut, Greqinë, Italinë dhe gjithë, kanë rritur çmimin e energjisë. Ne u zotuam se nuk do të arrisim çmimin, dhe kur u zotuam, kur asna e priste mendja që do të vinte dhe lufta, që ta ngrinte në ajër si me shelma, si ta imaginonim. Vetëm luftën kishim mangut pas tërmetit dhe pandemis, bashkë me dhe krizën e çmimit energjisë që i parapriu luftës. Dhe me gjitha të, ja ku po i qëndrojmë zotimit, dhe duham të i qëndrojmë me të gjitha fuqit. Po, me sa kuptoj, jo të gjithë, nuk e di sa ja, e din se çfarë do të thotë me të gjitha fuqit. Me të gjitha fuqit do të thotë që me këtë çmim të çmendur, ne të derdhim, deri në fund të vitit, 650 milion euro për faturat e energjisë 762.000 familjeve rezidente në Shqipëri dhe të 95.000 bizneseve të vogla që hapin kanatin çdo ditë në Shqipëri. Ndërsa me mbesatarën e çmimit të rritur gjatë krizës, që është skenari më i pranueshëm ndër skenaret e çmendur, kjo do të thotë që deri në fund të vitit qeveria duhet të derdh 295 milion euro për të kompensuar diferencën mes çmimit real dhe çmimit të paprekur për familjet dhe për bizneset e vogla në Shqipëri. Sepse këto para dikush do t'i paguaj. O do t'i paguani ju, të gjithë, përfshirë dhe mua, nëse flasim për familje, po nuk po
përfshihen për të mos krijuar asnjë keq kuptim, o do t'i paguaj qeveria. Dhe këtu bëhet fjalë për një shumë astronomike. Mjafton të shikosh sipërfaqësisht buxhetin e shtetit që të kuptosh çfarë do të thotë kjo. Dhe mjafton ta shumëzosh me disa herë çmimin që kanë faturë, merrni sot faturën e energjisë dhe bëni një shumëzim me 3, me 4, me 5, nuk po them me 6, me 7, se shumëzim për 7 ka qenë deri në këto ditë të fundit, për të kuptuar që kjo qeveri është krejt, po krejt, krejt, krejt e kundërta, e shëmbulltyrës që shajnë dhe akuzojnë ata që protestojnë në emër të popullit me dritën e iPhone-ve. Në emër të cilit popull. Shajnë dhe akuzohet një qeveri me gjuhën më vulgar, me një aritmetik edhe më të ububushme se sa ajo 7-7-22-shi, kur pa bërë asë një lloj llogarie dhe duke sajuar fakte krejt paqëra, i kërkohet heq dhe taksat e naftës. Kë komunizëm do ulim poshtë këta njerëz, që pas 30 e kusur vitesh nga rënja e komunizmit dhe nga vendosja në kushtetut e ekonomisë tregut, akuzojnë qeverin që ngrët çmimet edhe sot kur e tërë bota përballet në rritjen e çmimeve si pasojë e luftës. Dhe kur as vetë jelekët e verdhë s'po dalin që ta djegin Parisin. Dhe rritja e çmimeve në Paris është shumë më e lartë sot si pasojë e luftës se sa ajo rritje e çmimi përmes një takse të veçantë që kërkonte të vinte presidenti i Francës, kur morën Parisin dhe i vunë zjarën. Nuk dalin. Sepse ta zhgaravisësh sot Shqipërinë, në sytë e gjithë botës, kur tërë protestuesit e botës i kanë dhënë kohë kohës, duke pranuar hisën e tyre të taksiratit luftës, duhet mos kesh asë minimumin jetik të moralit dhe të arsyes njerëzore në raport me vëndin tënë, me kombin tënë, me shtetin tënë, që i arreshtuar në krahët atyre që po vriten, po shkatrohen, po shpërngulen dhe nuk po i ngrenë duart lart. Taksat e naftës nuk do të hiqen. Dhe këtë nuk ka protest me drita iPhone-i dhe bllokim rrugësh me goma X5 që e shbën. Taksat e naftës nuk do të hiqen, sepse çmimi i energjisë nuk do të rritet. Ky është thelbi i moralit dhe arsyes së kësaj zgjedhje. Duhet ta fusin mirë në kokë të gjithë ata që flasin pa u informuar, po duke përsëritur si një herë më fakte krejt sajuar, se ato 650 milion euro në rastin më të keq, ose dhe ato 290 milion euro në rastin më të mirë, që të duhet i paguajmë deri në fund të vitit për të mos ngarkuar asnjë familje shqiptare dhe asnjë biznes të vogël me një faturë të rëndë energjie, nuk kemi mundësi t'i paguajmë. Nëse ndërkohë mbajmë dhe taksat më të ulta në rajon, se në Europë po e po nuk diskutohet, qoftë për individin dhe qoftë për biznesin e vogël, kemi dhe kontributet më të ulta shëndetësore dhe shoqërore në rajon, se në Europë nuk diskutohet, dhe me radhë. Dhe jo vetëm kaq. Jo vetëm do t'i mbajmë. Po siç do ta shihni, nga paketa e rezistencës sociale, do të vijojmë të ulim akoma më tutje taksa mbi paga. Po për ata që realisht kanë nevojë për mbrojtje. Dhe jo domosdoshmërisht kanë vetur. Për mua dhe për qeverinë, çështja themelore sot nuk është si të mos na dëm koka kur mbushin veturën me naftë. Po e para, si të mos faturohet kriza energjetike mbi asnjë familje apo biznes të vogël. Dhe si t'u kompensojmë rritjen e çmimeve të shportës, jo të gjithëve. As atyre që vinë ulërin këtu poshtë për të eksituar njerëzit, e shqetësuar
dhe të nëzitur. Nga duar të mirë një ora që të vinë këtu. Po, qindra mira shqiptarë që përgjithsisht nuk kanë as vetura, nuk kanë as iPhone. Dhe nga na tjetër, për ne është e rëndësishme si të mos u dhëm koka nga çmimi i biletës atyre qindra mira qytetarëve që nuk lëvizin me katër rrota. Personale apo familjare apo hypin autobus. Dhe me qira fjala, me që jemi këtu, qeveria do të paguaj vetëm 50% të shpenzimeve të zakonshme për naftë të gjithë funksionarëve që kanë një automjet shtetëror në dispozicion, që nga unë, tek ministrat, tek deputetët, dhe deri tek drejtuesit e tjerë të administratës. Pjesën tjetër shpenzimeve, të gjithë le ta paguajnë nga xhepi i tyre nëse nuk kursejnë dot. Shumë e thjeshtë. Tani, kjo është një faturë energjie. Kjo është një faturë energjie. Dhe është fatura që mos se emri nuk ka rëndësi. Është fatura e një konsumatori familjar. Ky konsumator familjar, ja ku e keni këtu. Në faturë ka një çmim i cili është 4.249 lekë të reja. Ndërkohë çmimi real këto ditë të fundit ka qenë 7 herë më i lartë. Pra urdhroni. Dhe nëse nuk do të kishim vendosur ne mburojen financiare për këtë familje dhe si për këtë për të gjitha familjet e Republikës Shqipërisë, çmimi në këtë faturë këtu do t'i vinde në shtëpi 29.743 lekë ose 297.000 lekë. Reali i krizës energjetike që nuk ekziston. Kjo do të thotë që qeveria për të mos e rritur as 100 darkë të çmimit, atë 9.5 lekëshin për kilovatorë për çdo familje, për para se sa të fillonte kriza, paguan këtu, në këtë faturë, qeveria paguan as më shumë e as më pak, po 254.000 lekë. Do të ishni taksat e naftës, edhe t'ja faturojmë gjithë dynjas, pensionist, invalid, paraplegjik, tetraplegjik, të verbër, familje me ndihmë ekonomike, familje me të ardhura të ulta apo dhe mesatare, gjyshe, gjyshër, prindër, baballar, nëna, se dikush, do mbaj më shumë bara për jo. Urdhëroni dhe një faturë tjetër, se dhe kjo është kuptim plot, kjo është një faturë energjie nga 195.000 faturat e energjisë të biznesit vogël. Po e heq këtu më falni emrin që të mos kemi asnjë problem. Kjo është. Dhe kjo faturë, më thonë të shohë dhe nga Instagrami, për më gjithë do të dyja bashkë, dhe kjo faturë e biznesit vogël është këtu, ka një çmim i cili është 16.450 lekë të reja. Pra, çmimi që do të paguaj biznesi, 16.450. Çmimi real këtu është 119.040 lekë, që do të thotë 1.194.000 lekë. Atëherë si bëhet? Bëhet që këtu futet qeveria dhe paguan këtë diferencën këtu 138.880 lekë të reja në muaj për konsumin e faturës së energjisë.
qeveria e Republikës së Shqipërisë. Për të mos rritur asnjë qindark, çmimi 9.5 kW, kur çmimi me cilin ne faktikisht e sigurojmë energjinë është 61 lek. 61 lek. Dhe që t'jemi shumë korrekt, për tek se rritje astronomike me 7 herë e konstatuar në ditë të fundit, mesatarja e subvencionimit çmimit janar shkurt ka qenë 5 herë më e madhe se sa çmimi që keni marrë ju të gjithë në faturë, mesatarë. Pra, qeveria, mbase nuk ka bërë sa duhet zhurmë për atë që po bënë, mbase shumë kush nuk e ka pasur mundin të dëgjoj, sepse faktikisht qeveritë gjykohen dhe dëgjohen për atë që ndodh, kurse për atë që nuk lën të ndodh, edhe nuk gjykohen, edhe nuk dëgjohen, por ne nuk po lëm të ndodh diçka që do të ishte, ajo do të ishte çdo të ishte. Dhe nuk po lëm ne të ndodh. Jemi vënë në krah. Si kur më parë, si asnjë qeveri më parë, as si ne vetë më parë, familjeve dhe bizneteve vogla. Duke marrë për sipër, pesfishin e barrës financiare të faturës të tyre energjisë. Asnjë qeveri nuk e ka bërë këtë, as edhe një i sfidoj, le të më tregoj. Ne e bëjmë pikërisht, sepse unë nuk jetoj as i izoluar nga populli, as me kurriz nga ky popull. Dhe kjo qeveri nuk ka një metër tjetër për t'i matur gjërat nga metri popullit. Të tjerët, kolegë, në rajonet në Europë, nuk dua të sjell emra. Më thonë kjo është një çmenduri financiare. Po çmenduri është edhe kriza e tregut të energjisë, çmenduri është edhe lufta, çmenduri është edhe pandemia, dhe përveç këtyre çmendurive, që ju ranë të tërë popullin mbi kokë, këti populli, i ra dhe taksirati, i një çmendurie më shumë që ishte tërmeti, i cili dërmoj ata që psuan dhe për drejtë, por rëndoj psikologikisht të madhe të vogël këtu edhe jashtë. Pra ndaj ne do të rezistojmë. Qeveria, bashkë me ju, do të rezistojë. Sa të mundemi, kështu, si deri tani, dhe ju do të keni nga hera e parë që do të vi fatura tjetër energjisë, transparencën e kësaj çmendurie financiare të shkruar aty me përgjegjësi të plot institucionale dhe morale nda jush, që të shikoni që ndërkohë që ju do të vazhdohet të kërkohet të paguani, aq sa keni paguar gjithmonë, pjesën tjetër nuk do të kërkohet të paguani. Ju dhe paguaj qeveria të cire si kërkohet gjithshka për çdo gjë gjithmonë, madje i kërkohen dhe gjëra që nuk ka lidhje fare me demokracinë edhe me lirinë e tregut. Por pulsi i kësaj qeverie është një gjatësi vale me pulsin e këtij popull. Duan apo nuk duan ata që s'duan dhe që gënjejnë, abuzojnë, shajnë, sajojnë, fabrikojnë fakte pa qëna, ngrenë akuzat pa skrupulta, si ajo atyre 430 milionëve të famshëm, për të helmuar sa më shumë njerëz dhe për të ngrënë sa më shumë nga mbishi tyre i helmuar i njerëzve që nuk kanë as kohën, as vëmendjen, as mundësinë të përqendrohen, që të kuptojnë shifrat, të lexojnë fakte, dhe që kanë dhe ca ustallar pastaj që i tërheqin për hunde ka gjithë këto vite. Po që edhe bombat mbi Ukrainë, dhe mbi tregjet e energjisë, të naftës, të grurit vajt, të shfrytëzojnë për politikë, duke u shfaqur të maskuar si shoqëri civile, apo si bamirës patriot, rrethuar nga turma të nxjera rrugëve nga ato hienat non grata, të shpallura apo pashpallura nga foltoret dhe nga fallxorët e bashkuara në bunkerin e lirisë, ky është një turp
Ky është një kulm i cilin Shqipëria e rreshtuar aty ku e ka vendin. Dhe shqiptarët, populli shqiptar i rreshtuar aty ku i takon, nuk ja kanë borxh askujt. Luftën as nuk e nisi Shqipëria, as nuk e ndalë dot Shqipëria, dhe askush nuk e di si sa mund zgjas, dhe çfarë kusuresh më shumë akoma mund na rezervoj për ama Shqipëria dhe shqiptarët që janë shqiptar edhe në ditën më të keqe. Duhet ta përballojnë të sfidë ndaj skeqes me të paktën të njëjtin dinjitet. Me të paktën të njëjtin dinjitet. Që ato mira e mira familje shqiptaresh nga më të varfrit, të goditura nga tërmeti, pa dallim bindjesh, pa dallim origjine, krahine, dialekti e ku diun se çfarë, e përballuan humbjen e gjithçkaje sa hapen mbi sy dhe ja ku janë. Kthehen çdo ditë në shtëpi të reja. Nuk kishin asgjë. Edhe jo më naftë për X5-ën. Ndërkohë që ne, siç nuk lëm vetëm asnjë ditë ato mira e mira familje, siç nuk lëm vetëm askënd më shumë në nevojë se tjerët gjatë fazës më akute të pandemisë dhe siç nuk kemi lënë vetëm prej muajsh tani më. Ashtu me durim, me sforcim, duke qëndruar ditë të tëra, net të tëra, pa gjumë, me sytë e skuqur duke i gjumuar çmimeve të energjisë, ashtu, ne nuk do të lënë vetëm, askëm. Përderi sa, sot, kemi përballë një kuçedër të krizës energjetike që mund të glabëroj të dy pensionet me njëherë, dy pensionistët të të muar, me njëherë, me një faturë. Apo mund të glabëroj gjithë pagat e një dyqani të një biznesit vogël. Ne do të mbrojmë në rrath parë këtë vit frontin, po nuk do lëmë vetëm asata që goditen më fort nga rritja e çmimeve të shportës, asata që goditen nga rritja e çmimeve të transportit publik, dhe asa ta që marrin paga deri në 50.000 lekë të reja. Se është bërë dhe një mod në këtë zhargonin e rrugës dhe të gjuhës lëshuar që pagat në Shqipëri janë 300.000 lekë, pagat në Shqipëri ka ca që thënë janë 250.000 lekë. Jo, nuk është kështu. Në Shqipëri janë pagat minimale. 300.000 lekë, ka paga 400, ka paga 500, ka dhe më shumë. Dhe faktet flasin krejt ndryshe. Dhe ata të cilët bërtasin më shumë nuk janë ata që kanë 300.000 lek, as 3 milion lek. Që ti jemi shumë të qartë. Të mosh pasojët e luftës dhe të kërkosh të dhjerë kështeja në zjarin e pasojët të saj, do të thotë mos kesh as dignitet, as karakter, argumenta jo, po vetëm urrejtje. Inate, delire, që ushqehem nga politika e paturpsis, apo nga paturpsia e padituris, në kërkimin e paturpshëm të manipulimit njerëzve të shqetësuar. Ti thuash njerëzve që nuk ka asnjë krizë në tregun e energjisë, po është një sajes e qeverisë që kërkon t'ju vjedhë. Sapo qeveria del dhe paralajmëron qysh në kryet herës krizën energjetike, kjo do t'jesh pa dinjitet, do t'jesh pa karakter, do t'jesh pa asnjë skrupull moral. Ti thua njerëzve që Shqipëria e prodhon vetë të gjithë energjinë që i duhet për nevojat e veta. S'ka nevojë të importojë energji. Po importi i energjisë bëhet për të vjedhur qeveria, që do thotë mos kesh as bin, as iman, as një minimum respekti për njerëzve të cilëve ke shansin të flasësh se e ke një mikrofon edhe e ke një kamerë përpara. Tu thua njerëzve që Shqipëria e prodhon në vend të gjithë naftën që i duhet, po e shet qeveria jashtë për të vjedhur dhe për t'u hapur rrugën oligarkëve që ta importojnë dhe të vjedhin së bashku. Do thotë ti është fix. Ashtu si që të do hasmi i këti populli, kur thoshte atë gjergji pavdekshëm. Dikush këtu në këtë faqe, më shkruan të, sot u bën 4 ditë protest dhe plotsoj kërkesat, sa nuk është vonë. E vërteta është se nuk kam pritur asnjë protest, madje nuk e kemi pritur, asë çmendjen e çmimeve të energjisë për të paralajmëruar krizën energjetike. Duke marrë mbrapsh dhe shumë sharje, akuza, përqeshje nga ata që nuk duan të dëgjojnë, nuk duan të lexojnë, nuk duan të kuptojnë, po sidomos nga ata që bëjnë sikur s'kuptojnë.
dhe jo vetëm dola unë e paremërova, do kemi krizë energjetike. Po ne vepruam më një herë, që askujt mos të hynte në xhep ajo krizë, e cila sot nga ekspertët botërorë po quhet pandemia e re. Unë nuk prit asnjë protest, që në fillim të kësaj jave, të dilja atje, bashkë me Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe t'ju paralajmëroja, t'ju njoftoja se brenda javës, dhe ja ku jemi sot brenda javës, qeveria do të kishte gati skenaret e përballimit pasore të luftës mbi çmimet. Dhe që t'jem tërësisht i drejtë për drejtë fare, se sot është dita për të folur shumë drejtë për drejtë, mbas edhe më shumë se zakonisht, që gjithsesi unë përpiqem ta bëj gjithmonë, siç isha me komentuesin fjalë, jo 4 ditë, jo 4 muaj, po dhe 4 vjet. Të zgjas kjo protest. Asnjë gjë tjetër nuk do të bëj përveç shprehjes keqardhjes për militantët e bunkerit të lirisë që krijojnë turmën, sharse dhe ulurice dhe për disa folës që këndojnë të njëta këngë ja këtu poshtë dritares. Sa herë kujtojnë se u hap sheshi për të bërë për shesh dhe u erdhi dita që të përmbysin klasën politike. Klasa politike, gjithë njësoj dhe më thënë, gjithë hajdut, gjithë gjenështarë. E pra, unë mund të kemë shumë të këqija tjera, po vjedhja nuk është njëra prej tyre. Dhe po ja them hapur fare, tek çdo kush që më akuzon për vjedhje, unë shoh një hajdut, apo një kandidat për hajdut. Sepse nuk mund t'i thuash tjetrit hajdut në ajër, pa e njohur, pa e ditur, pa si pro, pa si fakt, nëse ti vetë nuk je hajdut, apo nëse ti nuk je potencialisht një hajdut nëse do kesh gjendor. Ndërsa gënjeshtra, unë nuk ju them kur atyre që më kanë bërë nderi një jashtëzakonshëm të besimit dënë për t'i udhëhequr. Sepse unë nuk di t'u udhëheq duke gënjur ata me cilët bëj betejë. Dhe përballem me vështirësitë, po përkundra si unë besoj se kushti themelor për t'i fituar betejat është e vërteta. E vërteta është një ilaç i hidhur, sidomos kur gjërat nuk shkojnë mirë, sidomos kur ka krizë. Por është i vetmi ilaç për të bashkuar përfitoren e një betaje, dhe jo më të një lufte. Si kjo luftë ku ne ndodhemi, e cila mbi Ukrainë hedh bomba, vdekje pruse, ndërsa këtu ka sjell faturat e shpimeve të rritura si me sust. Prandaj apeli im përsëri është se këtë luftë duhet ta përballojmë të bashkuar jo të ndarë, po të bashkuar si, të bashkuar tek të vërtetat. Ne mund të kemi opinione ndryshme, po s'mu të kemi faktet ndryshme. Ashtu si ku në shmime dhe ngritura janë një fakt që nuk mund t'a diskutojmë. Edhe kriza e shmime të energjisë, si fika më e mpret e kësaj lufte, është një fakt që nuk mund t'a diskutojmë. Se pastaj nuk merim dhëtë vesh, flasim komplet dy gjutë ndryshme. Edhe faktin që Shqipëria nuk e prodhon të gjithë energjin që i duhet. Ma di asë në vitin me reshet më të larta, dhe prandaj duhet të importojmë me se s'bën, ne nuk mund ta diskutojmë, se ky është fakt. Nuk mund të diskutojmë as faktin që Shqipëria nuk e prodhon në vend, as dizelin, as benzinën, dhe nafta jonë eksportohet kryesisht për bitum. As faktin që Shqipëria ka taksat më të ulta mbi pagat në rajon, dhe është i vetmi vend në Europë, i cili e ka zero taksën dhe zero të vëshën për biznesin e vogël, ne nuk mund ta diskutojmë. Me faktet nuk luftohet, mbi faktet debatohet, por faktet njihen, pranohen dhe pastaj debatohet. A mund ta bëjmë nën zero, apo e kemi mbi zero? Taksën e të vëshën për biznesin e vogël. Dakorsia mbi këto dhe mbi tjera fakte, na ndihmon që të zgjedhim strategjinë e duhur për të fituar edhe këtë luftë. Në radhë parë fare njëherë pa e vënë diskutim faktin se kjo është një luftë. Dhe se në luftë as nuk mund të ankohesh si paqe. As ka qeveri në botë që t'jep dot mundësinë të jetosh pa e ndjerë fare. Çfarë do ndryshimi, sa do të dhimbshëm që imponon lufta. Sot ne kemi përfunduar, ne kemi miratuar paketën e rezistencës sociale. Për të vazhduar ta përballojmë goditjen e krizës energjetike, pa e rritur çmimin për familjet dhe për biznesin e vogël. Si dhe për të kompensuar goditjen nga çmimet e shportës, të atyre që janë më pak të mbrojtur. Paketa e rezistencës
sociale ka 7 pika. Së pari, ne do të derdhim me njëherë 3.6 miliard lek ose 36 milion dollar për të indeksuar pensionet. Kjo mas do të reflektohet që në pensionin e radhës së 673.522 pensionistë. E dyta, për 434.000 shpërfitues, qytetarë dhe qytetarët e këtij vendi. Ne do të kompensojmë me lekë në dorë rritjen e çmimeve të shportës, e cila bazuar në prologaritjen e instatit, është 7% ose e kthyer në rritje mbi konsumin mesatar të llogaritur përpara goditjes, është 25.000 lekë të vjetra plus. Qeveria do të jap 30.000 lekë të vjetra për 3 muaj rresht si kompensim për rritjen e çmimeve të shportës për pensionistët që marrin më pak se sa gjysma e pagës minimale. Pensionistët e invaliditetit. Pensionistët që jetojnë vetëm. Vetëm në kuptimin individualisht apo në çift. Persona me aftësi të kufizuar, paraplegjik, tetraplegjik apo të verbër, dhe të gjitha familjet që janë aktualisht në skemën e ndihmës ekonomike. Pra, 434.000 përfitues nga kjo paketë rezistence, për 3 muaj do të marrin 90.000 lekë. 30.000 lekë çdo muaj. Sepse këta janë ata që duhet normalisht të flasin. Dhe këta janë ata që dëgjojmë ne në radhë parë. Këta janë ata me të cilët jetoj unë çdo ditë. Këta janë ata për të cilët mendoj unë edhe kur ata që vinë bërtasin këtu flenë gjumë dhe gërhasin. E treta, mbështetja për fermerët me naftë pa taksa do të shkojë në 1.4 miliard lek ose 14 milion dollar. Me një shtesë plus prej 5 milion dollarësh, e cila do të derdhet më njëherë. Dhe ju lutem shumë. Të gjitha atyre që dalin në bulevard për të mbrojtur fermerët dhe që në fshat kanë shkuar vetëm për të ngrënë qingja të pjekur. Mësoheni mirë. Fermerët e Republikës së Shqipërisë, jo ata cilët kanë dhe ata ato partitë të tyre, kanë dhe ata ata nëzicit të tyre, janë dhe ata peng i hienave të tyre, po fermerët Republikës Shqipërisë. E kanë naftën pa taksa. E kuptoni, mund të rritet sa të doj çmimi, në taksat ata nuk i paguajnë. E parë. E dyta, kjo bëjmë mbi bazën e regjistrimit, niptit dhe kriterjeve minimale. Dhe e treta, jemi gati të imbulojmë të gjithë fermerët që janë t'jenë punë dhe që janë ata cilët i ka ndryshuar fytyrën bujqësisë shqiptare. Jo fytyrën që duket në ekranet e atyre që kanë të tjera qëllime për psen e hapjes ekraneve dhe përfshirjes në botën mediatike, por fytyrën e atyre që duket në pasqyrën e eksportit. Ky vend eksportonte 123 milion dollar në vit. Ky vend eksporton thuajse gjysë miliardin në vit prodhime bujqësore që shkojnë në Bashkimin Evropian dhe në katër anët e botës, thuajse gjysë miliardi, dhe ky gjysë miliardi është bërë me punë, është bërë duke punuar dy fishin e togës bujqësore që punohej deri përpara 70 vjetësh. Dy fishin. Fal edhe mbështetjes dhënë nga qeveria, fal edhe hapjes së kanaleve bllokuar të kullimit të tuitës e kështu me radhë,
Dhe e fundit që kam, ky vend importonte 7 dhe eksportonte 1. Sot ky vend importon 3 dhe eksporton 1. Është një përmbysje e madhe e deficit. Dakord, e katërta, qeveria do të mbështesë të gjithë shqiptarët që përdorin linjat urbane, qytetase dhe ndërqytetase, duke derdhur me një herë 500 milion lek ose 5 milion dollar për të paguar diferencën e çmimit biletës në mënyrë që asnjë udhëtar mos preket nga ndryshimi i çmimit, qoftë kur hypën në autobus brenda qytetit, qoftë kur hypën në autobus për të shkuar nga një qytet në tjetër. Këta janë ata të cilët goditen dhe këta janë ata që ne marrim në mbrojtje. E pesta do ta tërheq 2 muaj përpara. Pra do e sjellim 2 muaj përpara. Futje në fuqi të ligjit për zerimin e taksës mbi paga deri në 400.000 lekë vjetra. Dhe për gjysmimin e taksës mbi paga deri në 500.000 lekë vjetra, si dhe uljen e taksës mbi paga nga 1.5 në 2 milion të reja. 2 milion vjetra në fani të reja. Që do të thotë? Që 56% 56% e atyre që në Shqipëri jetojnë me punë dhe paguhen me pagë, do paguhen zero tax mbi pagë. Dhe nuk janë të gjithë që marrin 300.000 lekë. Dhe 300.000 lekë nuk do marrin më, sepse e gjashta do të tërheqim 2 muaj përpara dhe futjen në fuqi të ligjit për pagën minimale, e cila në prill do të bëhet 320.000 lekë të vjetra. E shtata dhe e fundit, po kjo jo për nga rësia, po e fundit sepse i rikthehem kësaj, sepse kjo është lufta e madhe e përditshme e jona për të mos u rrëzuar, kjo energjia. Është pika më e nxehtë e gjithë frontit. Kemi vendosur me njëherë të shtojmë 20 miliard të tjerë. 200 milion dollar. Financimin e mburojës së çmimit energjisë që të vazhdojnë familjet, të vazhdojnë biznet e vogla të paguajnë sikur këtu s'ka ndodhur asgjë. Energjinë elektrike. Miq, jemi përsëri në vështirësi, si me tërmetin, si me pandeminë. Po kjo është më e keqe akoma, dhe sidomos nëse zgjat pafund, ama jo për fajin e Shqipërisë. Jo për fajin e Shqipërisë. Po për fajin e dikujt që kërkon ta kthejë Europën në kohët më të zeza të shekullit kaluar, të cilat ne shqiptarët, dhe këtu flas për shqiptarët që i kanë jetuar, nuk flas për shqiptarët që asu i kanë jetuar dhe i fyejnë viktimat e komunizmit, duke folur për komunizm sot. Ne i kemi kaluar më zi se gjithë popujt e tjerë të Europës. Por dhe këtu duhet bashkohemi tek e vërteta, duke u nisur nga e vërteta se lufta që na ka përfshirë përmes lidhjes çmimeve nuk është film, nuk është as larg nesh. Dhe sot është lidhja çmimeve, por ne duhet jemi shumë të përgatitur për çdo përkeqësim të mundshëm, se është luftë. Dhe ne nuk mund të bëjmë asgjë tjetër përveç se ta përballojmë me kurajo, me dinjitet dhe me durim. Dhe nëse ne nuk arrim dot ta përballojmë me kuraj, me dinjitet dhe me durim kaq sa deri tani, falni po, ç'a do bëjmë ne më tutje? Sikur gjërat përkeqësohen edhe shumë më keq. Më thonë që mos i jep popullit pesimizëm, jepi shpresë. Shpresa lind nga e vërteta. Ai burri atje që po i tregon botës se çdo të thotë ti jesh i pari i një vëndi, a i shpresën tek triumfi, nuk e ushqen me iden që më e mira do bëhet vetë. A i shpresën tek triumfi ushqen me të vërtetën që dhe mund t'japë jetën atje. Prandaj atyre që më thonë, shiko se ti vetëm fut panik, ti vetëm fut alarm, se do t'japësh popullit shpresë, populli është një fjalë shumë e madhe, dhe
me pollin e dha mbyll, por tu e di them që shpresa është tek e vërteta. Dhe si mund t'ja themi vetes njerë, se mirë vetes si mund t'ja themi. Ndërko që ata cilët janë në bomba dhe në raketa, vdesin, shkatëror, ndahen me përdhun nga trungu familjar, shpërgullin nga toka tyre, se ne nuk duam të kemi asë një dhimbje koke më shumë, se sa kur s'kishte lufare dhe se ne nga çmend tabela e çmimit naftës. Si? Disa rinë thonë se nuk duhet t'i kishin vënë sankcione Rusisë, me që ata duhet t'a blejnë naftën më shtrenjtë. Mi po, përsëri e vërteta na duhet për t'u bashkuar tek fakti. Dhe fakti është se njësoj po goditet nga rritja e çmimeve, dhe kush nuk ka vënë sankcione. Shikoni Turqinë. Në Turqi, çmimi i energjisë sapo është dyfishuar, me gjithë inflacionin shumë të lartë për disa kohësh që ka Turqia. Shikoni Serbitë, ku i ka kërcyer çmimet, pavarësisht se as Turqia, as Serbia nuk kanë vënë sankcione. Po, shkoni edhe në Australi, shikoni Australinë, që s'është as në kufi me Ukrainën, nuk është as në Ballkanin Perëndimor, nuk është as në Europë. Si ka mundësi që atje çmimi i energjisë ka kërcyer nafta, gruri, etje, etje, si shpjegohet kjo? Dhe si mund t'imaginohet tani që në Shqipëri nuk ka as krizë energjetike, nuk ka as pasojë lufte, po e gjitha ajo që gjithë botës i ndodh për një arsye, Shqipëri si ndodh ka për një arsye tjetër, do me thënë për shkak se qeveria vjedh. Vjedh energjin, vjedh naftën, vjedh dhe grurin, bashkë me oligarkët. Kjo e vjedhjes del nga zorët atyre që janë mësuar vjedhin. Këtë ditë të themun. Ose atyre që ndërrojnë vjedhin. Se nuk gjeja si shpjegim tjetër. Dhe ne nuk mund t'jemi këta. Ne nuk jemi këta. Dhe Shqipëria sot është çka krejt tjetër. Nga ata që dalin në rrugë për të kërkuar të njëjtën gjë që kanë kërkuar gjithmonë. Sherrin, përçarjen, rrëmujen, mundësisht kaosin dhe atë përmbysjen e ndërruar dëshpërimisht. Ai dëshpërimisht, sa tani kush i udhëheq, e di që është i djegur dhe i diskredituar, edhe nxjerr përpara ca me demek fytyra të reja. Se edhe një krye fytyre e re që ishte u doq dhe u diskreditua dhe ajo. Unë jam këtu për t'ju mbrojtur të gjithëve. Ashtu si që më kërkon të tyra që më ka besuar shumica dhe si që kam qenë këtu me ju dhe për ju pavarësisht kajeve kur keni humbur shtëpinë apo kur na mbylli të gjithëve brenda pandemia. Ju kam thënë doja dalim dhe do dalim më të fortë dhe ashtu ka ndodhur. Jo se e kam thënë unë, po për një arsye tjetër. Sepse në këtë vend ka një popull që është bëj mëndshur dhe më i fortë se sa unë dhe sa çdo individ që flet në emër ti. Ka një popull që duke jeton në internet. Ka një popull që të jep ujë mbi shlugës dhe ta mat kokën me pe, kur i thon fjalës. Dhe unë jam borx për kushtimin dhe durimin tim pikërisht këtij populli. Që nuk bëhet ujë. Nuk e kërkuar çdo mjekut, nuk bëhet asmish për top, për ata që mblidhen këtu poshtë zyrës në emër ti dhe thonë erdhi populli këtu. Jo, populli nuk vjen këtu. Të paktën nuk ka ardhur tani këtu. Dhe sinqerisht fare, mblidh ta them dhe këtë. Të ishte për shqipet që fluturojnë duke përbuzur të vërtetën, fakte, dhe deri dhe punën e tjetrit, ma besoni që nuk do argjoj asnjë orë, jo më vite të tëra pa gjumë në kryet saj detyre. Lufta nuk është as e majtë dhe as e djathtë. As faktet nuk janë, as majta, as djathtë. Po nuk është as i majtë dhe as i djathtë, as karakteri i populli dhe i çdo individi. Shqipëria nuk është e majtë, nuk është e djathtë. Prandaj, luftën ta bëjmë të bashkuar, jo të ndarë. Ta bëjmë të bashkuar edhe këtë luftë, të bashkuar tek faktet, dhe të bashkuar tek bindja, se kjo është një tjetër sprovë e madhe karakteriale, të cilën ne duhet me se zbën, ta fitojmë. Cila do t'jenë dhimbjet që duhet përballojmë dhe të dalim me se zbën edhe më të fort, pikërisht sepse kemi kaluar të gjitha dhimbjet së bashku.